Boeing ku ka miq në çdo vend për ta shpjeguar dhe për na dhënë atë ndjesinë e njerëzve që e jetojnë për ditë Maltën. Dhe kemi një mikesh e cila jeton dhe punon më shumë se një vit në Maltë si financiere në një kompani me një ambient fantastike quan ajo, e përshkruan të tillë shumë miqësor, multikulturor dhe ai do ta flas për shumë eksperiencat e saj sepse ka kaq shumë sa unë nuk mund t'i përshkruaj në një moment. Prandaj kam kënaqësinë të ftoj Anxhela Brahimi, financiere. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi në borin e Boeingut. Mirëmëngjesi gjithëve, si jeni? Mirëmëngjesi, jemi shumë mirë, ti si je? Si je zgjuar sot, si është koha në Maltë? Shiko, në Malë gjithmonë zjo është bukur dhe mirë, se koha është fantastike për herë. Ashtu, nuk është normale atje të ju përshonë që të bjeri shi, që të ketë në i vranësirë? Tu vajti shumë, po shumë gjatë që nuk bje shi dhe unë nuk shohë rehë në qelë, po fare, kështu që unë zjojmë shumë happy. Lumë si ju. Anxhela, kur kemi miq që jetojnë atje, na lindin disa pyetje, edhe mua më vjen të pyes edhe për lagjën tënde, ku banon, ku e blen bukën? Duam të dim më shumë. Atëre, unë banoj në një qytet të vogël, shumë afër kryeqytetit, le të themi. Por problemi këtu është që qytetet janë problemi gjë e bukur këtu, qytetet janë shumë të vogla. Dhe thjesht duke kaluar rrugën ti kalon në qytetin tjetër. Thjesht kalon një rrugë, po, janë si lagje le të themi, jo qytete të mirëfillta. Dhe vendi vet është i vogël, po. Kjo është gjë e mirë në fakt se mund të shkosh kudo shumë lehtë. Unë bukën e blej në supermarket. Problemi është me bukën se nuk ka si buka jon, por anyway. E vërtet do të bëre pak me vetë, do të sillni pak me vetë kur të vim. Anxhela, dashur, jam shumë kurioze të flasim bashkë edhe për sa i përket destinacioneve që ti ke prekur, sepse nga përshkrimi yt po shihja që ti vetëm këtë vit ke realizuar 18 udhëtime në shtete të ndryshme. Më thuaj pak, lutem, kush është ai destinacioni që të ka lënë mbresat më të mëdha, ai destinacioni që ti do i rikthehesh sa herë që do kishe mundësi? Shiko, është pak e vështirë të zgjedhësh, sepse çdo vend ka bukurinë e tij, janë të ndryshëm por të bukur. Mund të zgjidhja midis gjithë këtyre që kam parë, vendet e ftohta nuk janë vendet e mia, edhe pse kam qenë te këto, por më përzgjedh Portugalinë dhe e rekomandoj 100%. Dhe Spanja normalisht është e bukur dhe e madhe. Dhe besoj shumë veta e kanë parë, e kanë vizituar, por Portugalia është një destinacion besoj ri. Dhe normalisht Malta po, nuk është e diskutueshme. Po, Malta. Përderisa Malta është alternativa jote për të jetuar, besoj që i ka mundur të gjitha këto të tjerat. Është e vërtet. Malta. Jo, ishte shumë saktë. Dhe pikërisht ke zgjedhur Maltën, por unë jam shumë kurios për të ditur rreth historisë, si përfundohen Maltë, pra në sensin se si lindi ideja pikërisht për Maltën. Atëherë, ta them, nuk është dhe shumë e gjatë, është një histori e shkurtër. Unë thjesht po shikoja online për mundësi pune, pse jo, dhe doja një eksperiencë diku në një vend të Evropës. Me të drejtën, jo se në Shqipëri isha keq, por thjesht njeriu synon të testoj veten. Dhe një mikesha ime më tregon për Maltën, unë nuk është se kisha në planet e mia, le të themi. Dhe bëj aplikimet online dhe çuditërisht u pranova nga kompania dhe po kur u pranova ama ndjesia ishte shumë e çuditshme, sepse ishte një vend kaq i vogël, të shikosh online, informacionet janë shumë për Maltën, dhe pse është një vend i vogël. Dhe në fillim u çudita në fakt, se nuk e kisha menduar veten ku do, në Itali, edhe në Amerikë kisha menduar veten, por jo në Maltë. Po pra, ndej nga se pritë të vjen. Po, është vërtet. Por ama besoj dhe mendoj që kam bërë zgjedhje shumë të mirë. Duke u nisë që nga koha që unë përmenda, duke u nisë nga njerëzit, duke u nisë nga ambienti punës, duke u nisë nga kultura që transmetojnë dhe shkëmbejnë me njëri tjetrin këtu, vërtet është shteti më i vogël në Bashkimin Evropian, nga sipërfaqja, ndoshta nga njerëzit, por ama është një ndër ata shtetet që ka goxha diversitet dhe ka rini dhe është fantastik për mendimin tim. Absolutisht, dhe nuk e dyshoj këtë, Anxhela, nga të gjitha ato çfarë kemi lexuar dhe siç po thoshe edhe ti vet kur kërkon për Maltën, duket sikur do shkosh në një vend gjigant me gjitha ato atraksionet që ka për të ofruar. Ti vet, nëse do na bëje një listë të shkurtër me atraksionet kryesore që do na rekomandoje të shihnim në Maltë, cila do ishte?
Atëre, e fillojmë me kryeqytetin Valeta. Mm-hmm. Është shumë i bukur nga mënyra si është ndërtuar dhe nuk ka ndërtesa të reja brenda qytetit, janë gjitha antike dhe mund të shikoni që janë të ruajtura mirë dhe tregojnë histori dhe një histori të veçantë, se nëse ne shkojmë në Europë, pak a shumë stili është i njëjtë duke qenë nga pushtimet që kanë pasur gjitha me radhë perandorët, por në Maltë ndryshon pak. Që tek guri që këta që në Maltë ekziston, për ndërtime është i verdh. Kështu që jep një ngjyrë tjetër qytetit. Pas Valetës do ju sugjeroja të shkonim në dy ishujt e tjerë që Malta ka, se Malta është ishulli i madh dhe janë dhe dy ishujt tjerë, Gozo dhe Comino. Mm-hmm. Gozo është më i vogël, por Gozo në histori ka qenë i banuari i parë, ishulli ku njerëzit janë vendosur për të parë në Maltë, në Gozo, por tashmë rëndësi më të madhe ka Malta normalisht, si më e madhe që është. Blu Comino është një ndër plazhet gjiret më të bukur që ekzistojnë në Maltë dhe realisht uji aty nëse mund ta krahasoj është si këto ujrat e Tajlandës kur shohim foto online. Është aq i pastër sa është një mrekulli. Ju sugjeroj këtë. Është qyteti Mdina, mm-hmm. që quhet këtu. Mdina ka qenë kryeqyteti i Maltës para Valetës dhe konsiderohet akoma si qyteti i silence, qetësisë. Okej. Okay. Anxhela, ne sot... Po më thuaj. Jo, ati është shumë bukur vërtet, duhet të ke ngjecur në një ëndër. Shumë interesante vërtet. Ne sot u nisëm pak me nxitime dhe nuk kishim kohë ta pinim atë kafen e mëngjesit. Duke qenë se jemi drejt Maltës, sa po të arrim atje të duhet të pim atë kafen, kështu që të lutem, a mund të na shuash pak kuriozitetin, sa kushton një kafe një ujë pa gaz në Maltë? Ta them unë, me gjithë që... Ate, një kafe kushton 1.5 euro. Mm-hmm. Okay. Një espresso, si themi, nëse pastaj ke mundësi nga më të ndryshmet. Ta zhvillosh kafe në cappuccino, në kafe latte, tjera. Pa tjetër. Por, një kafe gjysë kemi. Një kafe... E vërtet, ja, është 1.5 euro. Kurse uj pa gaz me gaz, dhe aji është dikute 1.82 euro. Okej. Okay. Shumë të përballueshme. Okay, me 3.5 euro mm-hmm. mund ta mbyllim të gjitha. Ne kemi folur edhe me miq të tjerë të cilët kanë qenë në Maltë dhe më ka bërë shumë përshtypje në fakti që shumë shqiptar kanë shkuar në Maltë. A është vërtet një vend mundësish, siç përshkruhet? Është një vend mundësish sepse si shtet është, le të themi që është mësuar të mirpresi njerëz nga vende të ndryshme dhe kërkojnë fuqi punëtore. Për gjitha industritë të mi ose fushat dhe për më tepër facilitet tjetër që të jep një krah, një ndim është pjesa e dokumentacionit që është shumë herë më e thjeshtë se në vendet e tjera europiane, sipas mendimit tim. Po, dhe kjo ndoshta i ka shtyrë edhe njerëzit që ta zgjedhin pastaj më lehtësisht si vendin për të jetuar. E drejtë. Besoj se ti po thoj edhe pak më parë, Anxhela, që është një vend ku njerëzit janë të dashur, janë mikpritës dhe këtë na e tregojnë edhe numri i lartë i turistëve që e viziton Maltën në këtë periudhë. A ka numër të lartë të turistëve që vinë në Maltë? Në këtë periudhë, le të themi nëntori, fillon dhe bie pak ai fluksi, por ama duke filluar nga maji, le të themi, mm-hmm. deri në tetor. Këtu është mbushur me turista, sa ne që jetojmë këtu ndonjëherë na bëhet pak e mërzitshme se do të shkosh në punë, ke shumë njerëz, kur del nga puna ke prap shumë njerëz, është gjatë gjithë kohës jemi me shumë njerëz, por ama është dhe pjesa e bukur që ka shumë vibe, energji të mirë dhe je gjithmonë e rrethuar nga njerëz të rinj, nga njerëz me energji plot dhe kjo është e bukur, por turista ka shumë gjatë gjithë vitit, madje unë them edhe në dimër ka turista këtu në Maltë. Fantastike. Jo vetëm gjatë vitit. Anxhela, dua të di diçka bazuar në eksperiencën tënde dhe në mendimin tënd. Malta, për çfarë moshe është? Cila është mosha më e përshtatshme për ta vizituar Maltën dhe nga cilat vende vin më shumë për ta parë dhe për ta shijuar të gjithë eksperiencën? Po, atë un kam një shprehje që zakonisht qeshim me shoqërinë tonë në Maltë, sepse këtu të merr malli të shohësh mosha të treta. Ndryshe nga çmë ti mësuar në vende të tjera. Po, vërtet, gjithë anë, do të thënë, është pak e çuditshme jo, se unë tashmë kam kuptuar, por preferohet më shumë si destinacion për të rinjt. Sidomos moshat nga 18, mm-hmm. le të themi deri 35, dhe pastaj, dhe për moshat, le të themi mbi 35, edhe moshat e vjetra, po, këtë çfarë bën, nuk është se nuk të ofron asgjë, madje ofron shumë gjëra edhe për
shumë atraksione edhe për këto mosha, por target grupi më i madh është nga 18-35, le të themi. Okej. Okay. Flasim pak jo vetëm për pjesën e moshës, po më bëri përshtyje që më thatë që sezoni mbaron në tetor. Ne tani jemi në nëntor dhe dim që temperaturat janë të larta. A vazhdon sezoni? Mund bëjmë plazh tani nëse vim në Malt? Po, tani është aq zhvap sa unë jam me kondicioner hapur, kam 3 orë që kam hapur dhe prapë zhvap. Ja urdhë. Dhe po, dhe është vërtet dhe madje pardje unë isha në plazh me mikeshat e mia, uji ishte në val. Nuk e di do me thëmë kur do vi dimri këte nga ne. Më të qëkoni me këmirë se okej, okay, duhet, por ama është shumë vab. Unë haroj gjatë dimrit, nuk vesh do të gjupë të mamë si të vesh edhe në Shqipëri. Se është ngrot. Sa mirë nuk ka dimrë. Lumë si ju e dashur, një gjë që të bënë përshtypje, Anxhela, është fakti që Malta është e njohur shumë edhe për festat e veta. Por jo vetëm për festat, por edhe për faktin që janë një vend religjioz dhe jam e sigurt që festat e fundvitit, Krishtlindjet dhe Viti i Ri duhet të jenë një çmendurim vetë. Më thuaj pak të lutem. A dhe un kam mik dhe mikesha malteze, janë shumë njerëz solar dhe janë siç tha të juve të zhurmshëm, të areshëm, vdesin të festojnë. Dhe për vitëri dhe për Krishtlindje, normalisht që ata i festojnë më shumë Krishtlindjet, këtu fillon një energji tjetër, një energji shumë pastër dhe bukur, që mua realisht më pëlqen, ndoshta nuk është vendi ideal për këtë energji se nuk ka borë, nuk ka rënë kur borë në 70 vitet e fundit, me sa di unë, por ama energjia, festat janë të çmendur, sidomos në pjesën e fishek zjarëve, unë dëgjova që e përmendit dhe juve pak më parë. Mm-hmm. Po, që tani në nëntor, maltezët fillojnë bëjnë gati të vendosin pemën. Wow, të vendosin sa mirë. Atmosfera që duam. Po, atmosfera, tamam atmosfera që duam. Dhe e zgjasin këtë pjesën e Krishtlindjeve dhe vitin e ri sa më shumë të kenë mundësi. Fantastike. Unë do vi aty për vitin e ri, kjo është pak për e sigurt. Më pëlqen shumë edhe mua. Dua ta zgjas udhëtimin, duke qenë se më pëlqejnë këto festat, mendoj që është idealja Malta për ta zgjedhur. Absolutisht. Ne pasionin tënd për udhëtimet e morëm vesh kur pam që ke vizituar 18 vende sa i përket këtij viti. Besoj që edhe planet për vitin e ardhshëm i ke bërë se ku do të shkosh. A mund të zbulosh disa nga destinacionet? Atëre, këtë vit unë e mora si një shaka me shoqërinë që hajde vizitojmë sa më shumë qytete dhe shtete, por do të ishte doli një shaka shumë e bukur dhe na shijoj gjithave, mua dhe shoqeve të mia. Këtë vit 18 qytete, mbi më shumë se 8 shtete, se me thënë drejtën jam rikthyer në disa shtete, për të parë jo vetëm një qytet, por disa. Okej. Por mund të them, për vitin e ardhshëm planet janë Bali, që tashmë është bërë një destinacion fantastik, por unë po shkoj me një tjetër arsye, të jetoj një muaj atje dhe të punoj remote normalisht, dhe të shikoj jetën si do jetë, si ai libri ha lutu dashuro. Ah, fantastike. Të shohim, shpresoj që çdo gjë të na shkojë mirë, se një muaj është pak. Edhe ne të urojmë që çdo gjë të shkojë mirë e dashur dhe të presim që të na marrësh në telefon nga Bali pastaj. Na thuash që bëhet andej. Jo. Na marr me vete pastaj. Fantastike. Po. Anxhela. Ose nga Hong Kong. Absolutisht, se jo, do ishte edhe ajo një zgjedhje shumë interesante. Anxhela e dashur, të falenderoj shumë për gjithë informacionin që na dhe sot. Ishte shumë kënaqësi të flisnim bashkë dhe do takohemi në Malt tani.